Masat anti-Covid që u miratuan më 27 shtator do të vazhdojnë të jenë të njëjta, me përjashtim të orës policore dhe orarit të gastronomisë. Kështu të paktën ka kërkuar Asociacioni i Komunave të Kosovës në një takim virtual me ushtruesën e detyrës e Ministrit të Shëndetësisë, Dafina Gexha Bunjaku. Kemi kërkuar që ora policore të jetë nga ora 00 deri në orën 5, ndërka që orari gastronomisë të zgjatë deri në orën 23 dhe po ashtu të largohen maskat për persona që ecin të vetëm në ambient të jashtëm. Ndërkaq, Gexha Bunjaku, sa i përket ndryshimit të masave, tha se ende nuk është marrë ndonjë vendim, pasi që janë në shqyrtim të tyre. Për të parandaluar dhe mbajt në kontrol për hapjen e COVID-19 në vend, rritja shkallës së vaksinimit e kombinuar me masat parandaluese janë i vetmi sukses që mund të arrijmë. Sigurisht që masat janë duke u shqyrtuar dhe së shpejti do të informohenit. Masat e reja që janë diskutuar pritet të miratohen në mbledhjen e ardhshme të qeverisë Kosovës.